Luan Rama, nën kryetari Lëvizjes Socialiste për Integrim, në një deklarat për mediat ka bërë bilancin e kësaj partije për vitin 2016. Si pas Ramës, LSI ka pasur rritje gjatë këti viti në të gjitha nivellet, nërsa antarësimet e të rinjve kanë luajtur rol të rëndësishëm. Rama theksoi se LSI ka bërë transparencë financiare të ardhurave, nisëm kjo që si pas ti duhet të ndiqet edhe nga partijet e tjera. Një tjetër arritje politike që bën të dallueshme dhe që veçon Lëvizjen Socialiste për Integrim nga e gjithë pjesa tjetër e politikës në vend ka qenë vendimi për të realizuar në sytë e publikut dhe ta bërë të aksesueshëm për çdo qytetar transparencën financiare të çdo qindarke që hyn në llogaritë apo në buxhetin e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Rama theksoi se LSI vazhdon të ketë në fokus reformat e vendit për proceset e antarësimit në familjen europiane, ndërsa e konsideroi 2017-ën një vit të suksesshëm politik për Lëvizjen Socialiste për Integrim. Demonstruam edhe njëherë gjithë angazhimin ton, gjithë vëmendjen ton për reformat e mëdha, për reformat që kanë të bëjnë me ecurinë e Shqipërisë në rrugën e antarësimit në Bashkimin Evropian, dhe mbi bazën e këtyre prioriteteve ne do të vazhdojmë të punojmë, do të vazhdojmë të jemi forca që do të insistojë për ta kthyer në institucion bashkëpunimin, dialogun. Në fund të fjalës së tij, Rama theksoi qëndrimin e LSI-s në lidhje me koalicionin qeverisës, ku nënvizoi se kjo forcë politike punon me seriozitet për të përmbushur detyrimet qeverisëse që kanë në fokus integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian.